Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. E vranë dhe e hodhën në rezervuar të rinj, zbardhet skema si inskenuan vetëvrasjen dhe arrestohen tre autorët. Policia e Korçës ka zbardhur vrasjen e të riut Martin Çeço, i cili u gjet disa ditë më parë i mbytur në një rezervuar. Policia ka vënë në pranga si autor të dyshuar tre të rinj. Trupi pa jetit të riut u gjet pas denoncimit të familjarëve. Personat e vënë në pranga të policisë janë Bleti Angjo, Valter Mollaj dhe Edlir Mollaj. Shërbimet e policisë, pasi kanë nxjerr nga rezervuari trupin e pajetë të 26 vjeçarit, kanë krijuar dyshime se bëhej fjalë për një ngjarje kriminale, duke qenë se gjatë kqyrjes së trupit të 26 vjeçarit janë konstatuar shenja në pjesën e fytit. Kështu, fal punës profesionale hetimore, provave dhe informacioneve të grumbulluar nga grupi hetimor, u dokumentua se tre shtetasit arrestuar në bashkëpunim me njëri tjetrin më datë 12/6/2022 e kanë marrë viktimën në fshatin e tij dhe pasi e kanë mbytur për motive të dobta, kanë hedhur trupin e tij në rezervuar për të mbuluar ngjarjen dhe për të inskenuar një vetvrasje të 26 vjeçarit. Ata janë akuzuar tashmë për veprën penale, vrasje me paramendim të kryer në bashkëpunim. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.